Erion, tani që po shikoj vetën në pasqyrë, bidem plotësisht që ai paska patur të drejtë. Kush? Regjizori, stafi, super jemi, po, fix për një rikjetë. Që kanë më tepër prezentuesit? Bukurin që unë kam, që të thyë në... Mes. Në mes. Ca fjalë ne i kemi? Po, po seriozitetin t'i këtë lindur. Po, pa tjetër edhe flokët tua janë shumë bukur. Flokët? I kemi se kemi, i futem një kapuç. Bravo! Dhe jemi. Bravo! Asnjëherë nuk e folur kaq bukur sa sot. E, kur kam qenë e vogël, ria mendoja që të bëhesha moderatore, kështu me mikrofon, të dashur spektatorë. Po ja, ku jetë tani, më mirë vonë se ku. Uaf! Hajde, hajde, jemi. Hajde, move, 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 move! Zgumos jeni, uroj që t'jeni. E po ku nuk jeni, si do t'jeni? Po ka shumë mënyra, Mariana. Sepse njeriu mund të lër punën, mund të presi një bilet avioni, edhe t'vi, por mbi të gjitha, është aplikacioni tani. RTS tani. Ja vlen. Po, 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 po. Udhëtimi ynë, sonte do t'jetë plot humor. Pa mërzi, pa maraz, se do t'ndjekim gëz dhe gaz. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Aldi. Mirëmëngjes Ilda. Mirëmëngjes Aldi. Mirëmëngjes të nderuar spektatorë, mirëmëngjes Ilda. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes të këtë mëngjes të ftohtë, ata a mjaft të ngrohtë këtu në studion tonë. Mirëmëngjes të nderuar spektatorë që ju sjellim për ju programin e mëngjesit. Mirëmëngjes Letërsi. Është një program i bukur, është një program i mirë, është një program ku kush për ju kemi diçka speciale, jo vetëm? Jo. Kemi një shkrimtar sot për ju. Një shkrimtare të mirë njohur, jo vetëm në trevat shqiptare, po kudo në botë shqiptare të lexojnë atë. Le ta ftojmë pa humbur kohë. Atëre... Shkrimtaren e njohur, e mirë njohur për të gjithë shqiptarët. Manushaqe Brumbulli. Miserdhët. Miserdhët. Zonja Manushaqe. Mirëse ju gjeta, po dua t'ju bëj një korrigjim. Kur do? Unë nuk e kam emrin Manushaqe. Unë jam Zymbyll Leandra. Ah, më vjen shumë keq, por se jemi dhe në një emision kështu drejt për së drejti, zonja Manushaqe, dhe nuk keni pse fyeni edhe të merreni me këto me ulësira të tilla. Jo, jo, po e kam Zymbylle. Të lutem, zonja Manushaqe, nuk dua të mbroj kolegen time, por në skaletë edhe unë e kam emrin tuaj, Manushaqe Brumbulli, shkrimtare e mirënjohur. Jo, nuk e kam Manushaqe, e kam Zymbylle. Ju lutem tashi, ne jemi në një emision drejt për së drejti, dhe zakonisht pyetjet dhe përgjigjet këtu duhet jenë tepër koncize. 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 Po mirë, pra unë po ju them, ti qenë edhe e çuditshme, unë po them nuk e kam emrin Manushaqe. E kam Zymbylle. Në rregull, zonja Manushaqe, ke shumë të drejtë për këtë gjë, ju jeni një shkrimtare tepër e njohur dhe siç thot një kokë, ku unë kam të shkruajtur këtu, pikërisht këtu në skalet dhe thot, shkrimtari jep gjithçka nga shpirti vetë i trazuar për të hedhur dritë mbi lexuesin. Po për ty zonja Manushaqe. O zot, kjo paska marr ajër. Moj dëgjon ti apo jo? Unë e kam emrin Zymbylle. Zoj Manushaqe, më kujdesi, lutëm, sepse jemi live. O, le t'jemi live, o, qa pasaj? Të ndryshoj emrin unë. Ma thoni emrin si që kam dhe pasaj vazhdojmë. Në regull, në regull, tashi për të që tensionuar pak situatën. Po i ka këto programi live. Po po si kur në vënd të emrit Manushaqe, të të thras Shaqe. O, shkurt, të thrisin shkurt. Shaqe, shkurt, po. Jo, nuk marke një vesh më duket. Unë po ju them 100 herë. Nuk e kam emri Manushaqe as Shaqe.
e kam emrin Zimbyle. Keni shumë të drejtë, por kolege ime mbase po bën një përpjekje që t'ju prezantoj ju edhe si shkrimtare, por edhe si njeri, si Manushaqa. Prandaj, po në qoftë se ju nuk doni, zonja Manushaqa, që ne t'ju thrasim emrin tuaj të shkurtuar, ne do të përdorim emrin tuaj të plot, Manushaqa. Bjeri, bjeri se i bje bukur ti. A, shumë bukur atere. Po, shumë vjen shumë shumë mirë, sepse këtë shpreje unë kam hasur tek romani fundit ku ju keni shkruar. A ishte një roman tepër i bukur, një roman me vlera. E ke lexuar al? Po, po, po. Edhe unë e kam lexuar. Romani quaj Gruaja ruhet në frigorifer. Jo ruhet, po ruhet në frigorifer. Ha, ja, pra pikërisht janë këto detaje që hedhin dritë mi romanin e zonjës. Po, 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 po. Që keni interesant ju. Romani nuk ka dalë akoma dhe ju e pas keni lexuar. Të shi. Më vjen keq, e ke të shkojtur dhe këtutit të zezmi të bardhë, se romani juaj ka patur një sukses shumë të madh, jo vetëm këtu në Shqipëri. Ma dje në të gjitha zonat rurale, këtu thot në skalet e tim që romanin e kam lexuar edhe unë, edhe më ka lënë pa frym. Po çfarë flisni, more, çfarë flisni? Shiko, më vjen shumë mirë, zonja Manushaqe, sepse gjatë bisedës tonë, këtu del edhe natyra jote, karakteri jote, si një femër, si një grua e zonja, si një femër e paepur, si një femër e fort. Ashtu? Edhe çfarë karakteri të doli ti tani? Këtu? Jo, mua më doli modestia juaj si zonjë, zonja Manushaqe. Modestia e shkrimtarës. Ma, po dëgjona, po jo, nuk e kam emrin Manushaqe, thash. Po që kemë i... Zimbyle! Ashtë e shkuajtur këtu, e bardha mbi zez. A dhe që do bëjmë në tani? Ilda do t'ju bëjë tre pyetje, që ne i kemi pyetje standard për gjithë ftuarit tanë, dhe ju i përgjigjuni si t'ju doj qevi ju, zoj. Po, shumë, si do të shirës tuaj. Në qofë se ju nuk më thoni emrin tim, të vërtet, unë nuk ju ja pasi përgjigje. Zonja Manushaqe, unë mund të rase dhe Zimbyle, se nuk e ka nëjë problem të mathë, e theme dhe ja, nuk. Po Zimbyle e kam, mu i zonjë. Më falin për ndërryrën, por unë mendoj me që zonja Manushaqe dëshiron që ta thrasim Zimbyle. O, zot, o, zot, o, zot, Zimbyle e kam. O, Zimbyle e ke, o, zonja Manushaqe. E di e kuptoj, po më leni që të shpigohem, të lutëm të lutëm. Pa më shpigohem, që të shpigohesh? Zonja Manushaqe, e di që keni qef të thrasim Zimbyle, por mund bëjmë një kompromis? Që kompromisi, mërë? Te, me që zonja Manushaqe dëshiron që ne ta thrasim Zimbyle. Jo se dëshiroj. Ashtu e kam emrin. Po e di, moj zonja Manushaqe, që e keni Zimbyle. Por unë mendoj që të bëjmë një kompromis. Si, që është kompromis? Unë mendoj që Ilda gjatë bisedës, mos të thrasi fare në emër. O? Si të mos më thrasi në emër? Unë jam shkrimtare e njohur. Ç'është kjo? Anonim jam unë. Edhe unë e kam një emër. Po pra, Manushaqe, nuk është emër. Emër është. Po e gëzofsh atëherë. Por nuk është emri im. O, që nga gjeti. Po si ku në vënd të emrit Manushaqe, e të të them unë Arqif. Si do ndjeshti? Arqif? Arqif është emër burri. E shikon pra që nuk kemi asnjë gjë personale me ju? Për kundër, zi, ma dje ne duham të shpërfaqim vlerat tuaj jo vetëm si shkrimtare, por edhe si Manushaqe. O, zot, o, zot, more dëgjoni ju apo jo? Nuk e kam e emrin Manushaqe. A, zonjë tani e të probe, që të dukemi neve ty, zonjë? Degustues të shkrimtarësh? Të lutëm tani. Ne kemi shkuet të tu Manushaqe, shkrimtare e mirë njërë. Tjetër e emrë mos u lodhë kotë, sepse nuk do të vëmë. Ashtu, he? Në regullat të re. Ti roj skaleta juve. E ka dëgjuar shprejen? Kush vjen paftuar, e gjen pashtruar. Miru pafshim. Ah, sa bukur, me fjalë të ngrohta të zonjës Manushaqe, ne kalojmë në një spot publicitar dhe shumë shpejt shikojmë i bashk. Ju lutem, mos u largoni, sepse më pas do të vi një vjeshtëtor që është gjithashtu edhe DJ i famshëm. Fantastik. DJ... Bisha! Shtu? Ajo që pati, si në shmonë. Ajo? Manjera shkrimtarësh. Ho e dojmë në vetë, o s'ka. 110 me atë e mërë ka. Shkapetë. Pa të e kush të rohë? Kush më rohë mua? Mu më rohë një hidraulik. E kam shumë shoka dhe nuk e në rohë dërë. Hajde. Po ju? Qëto të them? Qëto të them? Doja thua shtia, po t'ja them unë babit? Thuaj ati me që kisha qef, t'ja thuaj e.
Po babit jo, mua jo, mësuses jo, si e ke halin ti se nuk po të kuptoj sot? Si është puna se unë nuk kuptoj asgjë. Takova zyshën e djalit të prodhimit ton dhe çfarë nuk më tha, sikur ne kemi bërë një antikapak. Më falni zonjë, po jo antikapak, po antikapat me të. Do rruesh ti apo si e ke halin? Mirë, mirë, po mos falë se po pritesh. Ja, po unë të rbojmë kur nuk din të flasin njëzit. Mirë, mirë, të... Më njërë... të regullt. Ke shumë drejt. Po ja fletë si të dojë, se është grua ime. Vazhdo ti? Po pra, mësusi Aronit më tha që djali jot ka një vit që nuk ngret dorën fare mësim. Do me dhënë është tap topi. Po që ditën pra, si ka mundësi? Ky gjithë ditën me libra në dorën. Po pra, duket se... Donte në i lega jo, se vetëm të shikoje se më shikon të gjithë lakmi nga koka deri tek maja e këpucës. Për leg nuk ka shanse e më marrë për mes. Unë qa hoqa që më leva këtu 10 katunar. I kam rrujt të 10-it me qpim shumice. Me një brisk, kuptohet, po prapë shpenzim. Dhe të vetëm i brisk? A pëse më mosët? Nështë të dukëm gjë ka të ndarën të ju? Jo, qëtëso, qëtëso, qëtëso se nuk e kisha më. Më nëmë qytetar dhe kaluar qytetarit. Në morë bëshimin, po. Kur mos të papësha dyqanin tëndë? Edhe asë njës do ruaj me do të qëllën këty. Mare me se për jo. Ljabak. Kuj këtu mërzit. Mu më dukë qytetar. Lëra ato ti, po, shiko djalin. Shiko djalin që ka një vit... që nuk ngret dorën në mësim. Mirë, mirë, hajde. Kam edhe testin. Tu ulu aty? Ulu aty, ulu aty. Ulu aty. Ashtu. Kam edhe testin që më dha zysha. Që djali nuk na i përgjigjet pyetjeve. Ta shofi. Djali jon. Roni. Rri aty edhe përqendroni. Përqendroni, shi, hajde. Vazhdo ti shif punën aty. Pyetja e parë. Gur, gur bëhet? Dëgur. A ta që në kalinat? Të lutem shumë grua, si lu andeti, vazhdo punës, sepse po pys djalin, nuk po të pys ty. Nuk e ka mëndjen fara aty. Sa pun ka mu. Vazhdojmë, vazhdojmë, Roni. Pytja dytë. Më thuaj emrat e tre vlezërve Frashri. Të parën në bajmënd. Abdyl Frashri. Aha. Mehdi Frashri, aha. Naim Frashri dhe Sami... dhe Qilharxhi. Pse më dalin katërm? E po, që nga koha jon ka ndryshuar gjeografia. Jo, po fizkultura. Historia, më historia. E po, ç'bëri historia, ç'bëri gjeografia, ama. Të lutem, mos ndërhyj se na shpërqendron edhe ky aqdon, hutohet. Roni. Cili ka qenë armiku kryesor i Skënderbeut? Laçi dhe Partizani. Më thuaj një emër heroj që të frymëzon në ditët tona. Donaldi. Çfarë do të bësh kur të rritesh? Oligark. Oligark. Pyetja e fundit. Kush e ka shkruar romanin Dimri i Madh? Ismail? Qemali. Po ti kur i din përgjigjet? Pse se në e dorën? No, bravo, shumë kukur material. Si jeni? Marini, Marin Meksi, kampioni botës kulturizëm, bodybuilding, Mariana. Po ti? Marini. Po ti për çfarë ke ardhur këtu? Për të prezantuar. Ua! Si e problemi? Jo, jo, prezantoj gjithë natën po desha, mos fare. Këtu prezantoj. Kampion prezantoj vetëm kampionët, po? Zylia Milotin. Ua! Bravo! Zylia Miloti, besnik qinari në bank. Përshkëndi për rrallë. Përshkëndi. Unë jam punëtor i bankës. Punojsi i bankës. Punojsi. Syte bëllit. A ju nëpë një kredina kështu? Po, unë jam drejtori i kreditit.
Dhe pa thonë dur tonë në kina mitë nësët e. Hajde ka të shkojnë pas të. I vena pas në fatë me i gru, ftyra të dhëta. Me tram kreditor dhe bojnë. E mjera bojnë dur të bujnë pas kalonë. O zoj, o zoj mi, urdoni, urdoni. O, ka të shkojnë një herë. Në, këna arë me kërku një kredit vogël, një 5 milion lek. 5 milion? Po ki pasi hapë më rësut, po 5 milion, 5 milion, vjetra pa kërkuj. Vjetra mërë? Dona me mëllë një bilion. Bra. Ane i dona me afat gjatë, si me thane. Me mujt një 30 vjetë. 30 vjetë? Ma se ven me i të tyrë 30 vjetë? Po se? Se nështë dhe nuk mund dhe 30 vjetë? Po lese, po? Ma se mujsh 30 vjetë, ka ban 35 ma. Po pra, edhe ma mirë ku me e marë. Herë, a fa gjatë, unë s'munda me avanë. Po pse? Po e një moshë. Uuuu! Po që po duk në natymër të renuma, në sikiraj i letë të dy. Kuj thunë moshë të ma? Aj ma se mu s'pjetë gjesë, më shpjetuj më shaj. Dhe të dy jovë shpiva dhe nërë. Ja, ja, ja. Po mirë, a keni dokumenta? Po si vim në po dokumenta. Po si vim në ashtu. Por në ta kam pru dhe i vë. E një të të kekej. Ledzoj i ta një kanjë. Ledzoj. Me rastin e martesës e djallit tonë. Dokumenti i prokurorisë. Po. Pashda. Me rostin e 10 vjetorit të djallit ton të dishiri që nga ka linë mas 20 vjetë dhe marrë... Mashallah e ka në djallit. O zoj, e keni fu dhapit. Po ti vazhdo mërsa o demel peke, vazhdo me lecu. Me rostin e mërgimit... Kuj? Mërgimit për, përgimit. Mërgimit për, gosë, ku lillin fmit. O zoj, a për me dit, për qaj doni i tapore? U për qaj doni, a diftoj i? Zë mërë zë di, në këndë dhe ro. Në pikë pëllit, në vetëm shimjet, kena 4 mëllet dorshma. Forta! Për që me shua, du të me shua gjamë. Me që me shku! Me që me shku. Unë po e adi hallin mërë, po unë duhet me folë me Tiranën. Ma mërë mësë. Ki mërë mërë, po fleti me Tiranën, që s'ma ka guja orë mërë. Pa përë mërë. Që mërë mërë, për në shpravën edhe në Tiranën t'i le. Po u mekon prej punet, po. Ja, ma ndjave ke kejtë zërë, ja. Po, ja. Mamaj, ju pëse mytë një gotë ujërë? He, he. A fatë ka të mëtë dasma? Po, po. Atëherë, ka të mëtë dasma, për 500.000 lek. Ku pa edhin ku mi shokë qujnë një? A do mi qujnë tje, a do në mi qujnë në marë? Do mi qujnë. Bojmë 700.000 lek. 700.000 lek, pa ka do, atështë i ba dhe ti mas ngot me folë marë burë edhe. Se ndikja, mundësit janë shumë të vogla, dëshirat janë të mëdhaja, pa nuk po nga qojnë pare fmitë ma shpirtë, se kanë maru remit që i thujnë atyne. Romatizmat. Remitansat, ma të remitansat. Që pa e dzojmë 1 milion lek. Oh, 1 milion lek, të pa shikja, kaloj hitë dhe i kaloj hitë. Nuk është marë. Shikja. Nuk ka pune edhe të dërësma, se dërëdha e ka bishtin mrapa. Am kuptan, nuk është puna. Janë edhe gostat më i shpirë. E janë gostat. Sa nipat e mesat i ka kë, sa nipat e mesat i ka munë. Nuk e me sa vetë i bajnë? Pas mëhet me tër vetë gostat. Ti pra? Ne në dhe parke malë, se në 50 vetë, nësë më të bajnë. Më me i martan kja nipin, djallin e vokë. Pa më shmi i bonë, më shushë, o zëtë hojde më nërë. Më shmi i bonë, dërshëm, por jam hollë mërë më shushë. Qa jeti? Hollë mi. Hollë ti? Qëfar hollët me? Uri. Uri hollë shme. Qikët është ti? 14 dërshëma. Unë nuk mund qa i dy here veshë një saj në për dërshëma, e? 14 herë. Pa ti lene më i teshët, pa vetëm këpucë. 14 herë 2, i 78 parë kusë. Hajtë se, verja bajmë kolaj, si me thona, dhese. Vlejën një fustan skolato një aty, dhe i falë sandale. Qa është skolato, ja? Nuk e din qa skolato, ja? Qa skolato? Dekolte. Po ti dekolte, mërë, dekolte. Edhe sa më aposhë, që tjetë dekolte he, një është ma horbon, e kërë. Jamaj, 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 jamaj. Mas falë ashtu, pa femnes i kalle zetë dekoltehi, duke në seksi. Shikja, tanë pune është se janë t'i pas rëzice. Së paj pap rëzice, isha Allah i lejnë me jetë, adi për në qesin pune, me shpirë.
Ndime në di, sa të varje duhet mu ble, sa pardesyhi, sa manteli, sa qizmja, shalat në nasht. Qara ta? Spila me Gurzbarovski. Spilca, duhet dhe spilca. A shkohet për... A shkohet nërshën marrë për për spilca. Shikja, manej, nuk janë të i bëa darës më të më shqirë. Nështë të bëa darës në tërkush, për shkohet dërë mërë për mërë. Janë shune për në përgatome. E shep, ta në darës më të më të deja. Të dëlluajt atje. Të dëlluajt. E në bëa këtë... Se për më kujtojnë lojtë, dhe harusha. Po mi ma, jo, keni makinë. Po ku me marë përët na, me blej makinë, na stadlejnë kosh. Po ti me taksi. Ja, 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 ja. Nuk shajon me taksi. Pa shankja me taksi, ja. Po pse? Pa nuk ullet kja. Ja, ja, ullet. Nuk ullet se kja rruhet. Në autobus. Kja dhe në autobus. E rështaj deshat. E rështaj deshat. Me të zërë. Pa shajon e shubrosën me himrat. Ja, ma e shpirt, pa qëpar, pa koktej, kalëzër. Barë, sa di, si pa mështjen dhe e mu. Pa mështjen a i koktej. A i si bëhet para darsës. Hajde se në verë. E? E në hishmëri lakë. Hajde, pa në dhe. Pa në dimën, pikë dimënit. Njerës, a i si i bjën bjëninës, i pështjelë në telefon, se se. A të bishtë? E kua shpujë telefonin. Me qitu bishtin e vjevinës, me dorësa e me kokore. Ja marrë të mërëshë? Shikja, manej, a bajmë e qfaqenja, ndërë të restorantit, se ne jena shureti dorës, ma me qita dishtë, e jena dhe fotogenik me rezignonin, a di? O, zëtë, tonë kamerat vërshojnë të na. Vërshojnë të? Ata karaman që në të karaman. Kameramant, kameramant. Kameramant, kameramant. Në shohën tonë, të mba, pa mu hishti mare hëmë. Ja fa, je fa shumë karizmatik. Do është një atë qënë moje për veti. Me të thonë karizmatik, edhe në sytë gjurus marë bërë. Shisa shumë një alumëzi. O, zëtë marojnë tonë për te. Pa që pëm shkin kret, është konga kur ka hyp Janusi në lumë. Aja për mu është, nuk ka kam, aja është hymë. Edhe, më të thëmë, kur e merë këtë kam, unë zdi që baj. Si dhe mësë kur vjene e strofa, për të gëllë në fasurje. Tjetër sohet kret. Unë tjetër sohem si njeri kret. Tonë që kam e tonë. Kret që kam i në qaj për tonë. Manaj, hajde dhe të nëjë. Në avjen një të, një gypë, një të, të dëve. Qabaj kë gypë, pëse nërëhyn në privatësin të urë. Kur shohim, klarinet. Klarinet. Mirë, zët, qëpar gazelit, lujt, qiko, lujt. Valët të pakur, nuk ka kur gjalli licim o paramejet. Që kena hek nda, sa e kena shku në shpi për shkutë. Qeshin vitëm njenën, qeshin vetërën. Kja ma me me pantoflët gushinjerit. Je pa pantoflët tanë omërë, e ju veshin mra për doca, amica. Palaj, shkajt e qanta. Marë tonë palet që kam rrënë, e tja fësë një bilut. Kantori! Kryte, zëtë jamaj. Klarinet, së në amiko, me i kohë allohë, me i amatë shëtë keqen. Uuu, me dhe e pjashë. A shimë një, a shëtë i këtë në amikun, mërë.
Një këna varjet në e përshë. E dhe tonda. Vatë, ja maj hao, se kënë amigu e ka birën e vogë. Se sa ka birën e vogë. Fa pos zët i shodhën së shkë i ndrit. Më vera... Me mush, me qa me e mush. Dhe shë me e mush me recipetat ajshë. Marini, ta bëjmë foto bashkë me Kresin? Po, pa tjetër. Nuk është keqë, a? Shumë. Marini, po ti me shumë e në e-sport në në gjeshtë? Me ping-pong zakonisht, me ping-pong. Epa, së është keqë, është mirë. Jo, shumë i dobët në duke është, në fakt. Për moshë një që kam jam mirë për moshë një që kam. Ashtu, dobët. Si prezentus më ne muher tjetër. Hajtë, dakor. Zuar vite një vla. Zuar. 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 Zuar